Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Studimi i fundit Umbis një 9 kg për një muaj duke përdorur këtë lëngë të mrekulive që shkri një ndyrna. Njerëzit gjithmone kam përdorur natyrën si burim kryesor të trajtimit dhe shërimit të shumë së mundjeve. Ndryshimi midis miksis konvencionale dhe naturale është se kjo e fundit është e lirë dhe nuk shkakton ktonë dëme anësore. Eksishton një pje naturale që mund të trajtoj dhe shëroj shumës së mundit të organizmit. Për këtë pje mrekullibërse ju nevojtën farat qia dhe limon dhe ta përdorni atë për të parandaluar gripin, yndyrnat dhe të të pastroni trupin. Kjo është ashtësue kryesore përse njerëzit duhet të përdorin atë në baza ditore. Nutricionistët rekomandojnë të në tapini të pregatis një lehte pasi është edhe e lirë në kostop. Përbërsi që ju duhen janë, një luk fara qia, lëngu i shtrydhër nga një limon, një limon e gjusëm i pregatitur në mënyrë të njanshme, ju duhet një gotë e gjusëm uj, një luk me mjaltë. Së pari, fara qia i fundin në një orë, për një orë në uj, më pasi përzjeni me lëngu në limonit dhe me ujit i përzjeni atë shto deri sa të arri në një mas të një trajqme në trajtimin e blenderit. E konsumoni këtë përzjerje gjdo mëngjes për të reduktuar i ndyrat dhe akumulimin e dhjamit në zonën e barkut. Akumulimi i ndyrës në zonën e barkut për është të saj gjenetike, a që edhe pasoj e stili ton të jetës. Mungesa aktivitetit fizik, ngrënja e ushqimeve të pasëndechme dhe së fund misi pasë shkëndëtarve, mungesa një vitamine. Nëse jeni të frustruar sepse yndyrat e barkut nuk shkrihen për të shëndruar në muskuj dhe si ju pasoi, ju ushtrojnë rregullisht, duhet të dini se mungesa e vitaminës D është ndërshkaqje kryesore. Vitamina D është rëndësishme për shëndetin e kockave, muskujve dhe jo vetëm. Por shkencëtarë thonë se është gjithashtu përgjegjëse për grumbullimin e masës diamore në zonën abdominale. Vitamina D quhet vitamina e diellit. Kjo për shkak se trupi është i aftë të prodhoj sasi të vitaminës D në momentin që ekspozohet në dje. Por ju mund të merë një vitaminën D edhe nga ushqimet të caktuara, pa qka se këto burime nuk janë të bolshme sa që mund t'i keni vitaminën C, proteina dhe mineralet të tjera. Me gjitha nuk është vetëm një stomak i fryrë, ose mbase base masa dhjamore në zonën e barkut, ajo për të cilën duhet të shqetsoheni, nëse keni mangësit të kësaj vitamine sistemi i dobët imun, lodhje kronike, depresion, angth, rënje floku, dhimbje të mushkujve, janë disa probleme që mund të përjetoni nëse nuk e merë një vitaminën dë nga djedi dhe gjithashtu nuk e merë me djedhën tuaj ajus Për të shmangur mund gjesë në vitaminës dë, dili në dje. Përfshini ushqime të pasur me vitaminën dë në djedhën tuaj, si peshjet, vezët, kërpula dhe qunshti. Ju gjithashtu mund të konsideroni marje e shtojtësave të vitaminës dë, por duhet të konsultoheni me mjekun për të reduktuar gjithashtu edhe i ndyrë të përta në zonën e barkut të cilat mund të shkaktojnë efekta anësore në organizmin tuaj. Andaj ekspertët këshilojnë përdorimin e këtyre taktikave të lehta për trajtimin e problemeve të dhjami në zonën abdominale. Nëse keni shtuar disa centimetra në bel, jo do mështë dëshmërish duhet të fajsoni mënyrën e të ushqyerit ose munges në aktivitetit fizik. Shkaktarët e vërtet të shtimin në peshë janë në rregullimet hormonale. Kto janë në disa shenja se si çrregullimet hormonale ndikojnë në krijimin e shtresave yndyrore në zonën e barkut. Punoni shumë dhe flini pak gjuhë. Hormonet e gjendrës tiroide, TSH, T3 dhe T4 kalojnë në qelizat e çdo organi. Kto hormone funksionojnë në bashkërisht. Metabolizmi juaj bëhet makinë shkrirjes së dhjamit. Por kur bëni një jetë të çrregullt, flini pak dhe punoni shumë, Këto hormone bëjnë edhe të kundërtën, shtojnë në dhjam barkut. Trupi humbet në ndaj insulinës. Adiopektina është hormoni cili prodhojë në qelizat dhjamore dhe ndimunës vogëlimin në djeshëmëris ndaj shqeqerit. Insulina përcaktohet se sa do të shkrije të ndyra o sa do të depozitojt në organizëm. Niveli u lëti energjisë. Nëse fusin në organizëm sa si të madhe të ushqimeve të pasur në karbohidrate, do të duhet të kujdesen i gjatë për shkryrje në tyre. Por është e mira të ndërpris një plëtësisht futje në tyre, sepse do të kryojnë reakcionet të keqë të hormoneve që mund të ndikojnë në nivelin e energjisë të suaj. Jeni duke jetuar me shpejtësi të plot 24 orë në javë duke punuar me orare të zgjatura. Edhe një hormon, adrenalina, shpëton humbje në endyrës dhe shton nivelin e energjisë. Kë hormoni ndihmon trupi që të lirohet nga yndyra e dopozituar dhe shqeqeri, kështu që do të keni këto energji pëtsuese kur ju nevojitet. Nëse e të proni, bëoni hiperproduktiv, rezervuari juaj do tjetë izbrazur. Zvogëlimi libidozes hormoni kryesor juaj DHEA shton libidon dhe ndihmon që të ndjeni të fokusuar, Ky hormon bashkë me testosteronin mbron indin muskulor, i cili shkrin dhe ka shumë kalori se sa i ndyrna. Me kalimin e viteve niveli i testosteronit bie dhe libidoja bëhet më ulët dhe gjithashtu mund të shkaktoj probleme në organizmin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ja ti bëni like dhe të shpërndani dhe të në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe, dhe miqët e Dhjami në zonën e barkut është një nga problemet për shumicën e femrave dhe me shkujve në ditët e sotme, por shumë dhjami arritë të riskun për probleme shëndecore si diabet, sëmundje zemre, tension të lartë të gjakut, madje dhe disa tipet të sëmundjeve. Dhjami në zonën rëdhë barkut mund të jetë gjenetik ose të visi jetës të pashëndecme edhe pa ushtrime fizike. Jeta me e madhe me rreth dhjamit të belit mund të vijë nga konsumimi ushqimeve me shumë kalori atyre dhe atyre të pashëndechme. Të jeni aktiv është të qelë si humbjes të dhjamit, si dhe duke o kombinuar me një djetë të shëndechme me bazë perimesh, gjeni një aktivitet që ju pëlqenë si ecia, qiklizmi ose vrapimi dhe do të keni më të lehtë të reduktoni dhjamin e tepër. Një tjetër pjesë rëndësishme është edhe gjumi. Kur flema i sa duhet, ne dikim kalori. Studimet e fundit e njerëzit, ashtu dhe të kafshët, ka në zbuluar se gjumi pa mjaftueshëm do të qojë në krijimin e ndyrës redhë zonës e barkot dhe mund të rëndojë organizmin më tepër. Për më tepër, u zbulua se persona që nuk flenë mjaftueshëm janë më të lodhur gjaditës dhe djegen më pak kalori. Thuet se të tërë gjumë në natë ofron metabolizmit vlera më të mira për të pasur një gjatësi më të mirë. Disa tjerë të tjerë pranojnë se stresi është pjesë e rëndësishme që ndikon në mënyrën se si ne hapim, por cilat janë ushqimet që luftojnë dhjamin e barkut. Në këtë video do ju ofrojmë shumë materiale dhe inde të cilat do ju luftojnë dhjamin e barkut që mund të çojnë edhe në linja perfekte për trupin tuaj. Prandaj ju ftojmë të dëgjoni videon me vëmendje deri në fund për të kuptuar rëndësinë e këtyre recetave dhe pse duhet i përdorim ato në dobi për të reduktuar dhjamin Në zonën abdominale dhe jo vetë. Ushqimet e pasur me fibra Studimet kanë të reguar se konsumimi 10 gram fibra në dit ndihmon shumë për të luftuar dhjami në zonën rrëthmesit, për andaj duhet të konsumoni më shumë bizele, fasule, qiqra e tjera, si dhe fruta dhe perime me lëkur, po ashtu dhe tërshër. Disa ushqime me nivele të lartët të fibrave janë në super ushqime të vërteta. Ushqimet me përmbajtët të proteinës. Proteina ju mban të ngopur për një kohë më të gjatë, dhe duhet një kohë më gjatë për ta tretur. Është llogaritur se për të siguruar 100 kalori nga ushqimet proteinike, trupi duhet të përdor 30 kalori, por vetëm 12 kalori për yndyrën dhe 7 për karbohidratet. Kjo është arsyeja pse shumë lista përmbajnë ushqime si koshi, misi i mesëm, vezët, peshkun dhe fasulet, legumet arrorët me fara si dhe perimet të posaçme një vezë për shumbull përmban 7 gram protein, një gotë kuinoa 8 gram protein dhe 5 gram fiber. Arat gjithashtu përmbajnë proteina, fibra dhe ndyrat të shëndechme dhe të gjitha këto janë të shkëlqyeshme për të konsumuar për veshka tuaja. Ushqimet që përmbajnë në uj Këto ushqime zë në të madhe. Shumë fruta dhe perime përmbajnë shumë uj dhe element ushqyës dhe nuk përmbajnë shumë kalori dhe kjo është arsue përse janë pëllthuajse në gjdo list. Sidomos shalqini. Frutat e tjera që përmbajnë në shumë u janë qitroja, pjepri, portokalli e dhe tjera. Perimet që kanë përmbajt e tu, lartë të tu e në trangulli, salada jeshile, selino, kungull, domate, lakër e dhe tjera. Ushqimet pikante dhe do të nëzekta duhet më shumë kohë për të konsoliduar. Nëse ushqimet janë pikante, atër duhet të konsumoni më pak në sasi, gjithashtu pikante të përmjërsojnë metabolizmin, për nuk duhet të ekspozoni trupin dhe tyre në kohë të gjatë, pasi kanë edhe efekta nësore. Pasit atë dëgjonit këtë video, dë juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miq të tuk.